Milo Djukanovic e filloi karrierën e tij politike si komunist i përkushtuar në vitet 1980 si funksionar në organizatën e rinisë komuniste, por ishte alianca e tij politike me Slobodan Miloševićin në vitin 1989 që lançoi atë si një burr shteti të ardhshëm. Serbisë së Miloševićit i duhej një aliat në kërkim të asaj për më shumë pushtet në Federatën Komuniste ende ekzistuese. Djukanovic, 27 vjeç, u bë kryeministri më i ri në Europë, i Malit të Zi, të ardhshëm ende komunist. Ai mbeti kryeministri i Malit të Zi për dy mandate radhazi nga viti 1990 deri në vitin 1998. Duke qenë kryeministri që nga viti 1990 në vitin 1998, Djukanovic u bë president i Malit të Zi, pasi mundi Bulatovici në zgjedhjet presidenciale të vitit 1997. Në këto cilësi, Djukanovic u bë antar i Këshillit Suprem të Mbrojtjes. Pasi i ktheu shtëpinë në Serbisë në vitin 98, Djukanovic është vendosur si një nga kritikët më të zëshëm të regjimit të Miloševićit. Ndërkohë, kishte ardhur momenti për aleatë të rinj. Më 25 nëntor të vitit 2002, Djukanovic dha dorëheqjen si president në mënyrë që të bëhej sërish kryeministër. Djukanovic zyrtarisht pushoi si qeni kryeministër më 10 nëntor 2006 pasi qeveria re u zgjodh nga parlamenti i Malit të Zi. Më 20 shkur 2008, presidenti Vujanovic emëroi Djukanovicin si kryeministër pasi Šutranovic i dha dorëheqjen për shkak të sëmundjes. Prandaj ai u zgjodh kryeministër më 29 shkur 2008. Partia e tij fitoi zgjedhjet parlamentare të vitit 2009. Pasi dha indikacione se do të rigjej pasi Bashkimi Evropian t'i jepte status zyrtar të kandidatit të aplikimit për andarësimin e Malit të Zi, gjë që e bëri më 17 dhjetor 2010, Djukanovic dha dorëheqjen disa ditë më vonë në 21 dhjetor. Pas zgjedhjeve parlamentare të 14 tetorit 2012, Djukanovic e informoi presidentin Vujanovic se ishte në gjendje të formonte një qeveri. Kabineti i tij u miratua nga parlamenti më 4 dhjetor 2012 dhe Djukanovic u kthye në zyrën e kryeministrit në të njëjtën ditë. Në vitin 2016, pas zgjedhjeve parlamentare malazeze të vitit 2016, Djukanovic doli në pension për herë të tretë dhe dha dorëheqjen si kryeministër. Megjithatë, ai mbeti ende udhëheqës si DPS-s. Në vitin 2018 u njoftua se Djukanovic do të ishte kandidati i partisë së tij për zgjedhjet prezidenciale të vitit 2018. Ishte era e dytë që Djukanovic kandidoi për president, era e parë që ishte në zgjedhjet e diskutueshme të vitit 1997. Ai fitoi zgjedhjet me një diferencë të madhe pasi partitë opozitare në përgjithësi bën fushat për fushatën e pavarur të Mladen Bojanić. Pak ditë më parë, Milo Djukanovic humbi pushtetin e tij si president i Malit të Zi.